Edhe pse Monti ka shënuar një përmirësim të mundshëm dhe rreshjet kanë pushuar, në qarkun e Shkodrës vazhdon të mbetet gjendja jashtëzakonshme e krijuar nga përmbytjet. Prej më shumë se një jave, kryeqendra e Veriut është përmbytur nga fryrja e liçenit të Shkodrës, lumit Buna, Kir, Drin dhe shkarkimet e hidrocentraleve. Në lagjet e përmbytura të qytetit mëngjesin e së martës është konstatuar një ulje e nivelit të ujit me 25 deri në 30 cm. Ndërkohë që hyrja e qytetit vazhdon të mbetet e bllokuar dhe e pakalueshme nga mjetet. Në këtë zonë banorët lëvizin ende me varka. Shtabi i emergjencave konstaton se janë 15.000 hektar tokë dhe 2.600 shtëpi të përmbytura, 2.700 të rrethuara nga uji, si dhe 14.000 persona të evakuar. Harku i Bërdicës, pjesë e aksit nacional Shkodër-Tiranë, i cili ishte i bllokuar prej gati një jave, në orët e para të mëngjesit është bërë i kalueshëm, pasi niveli i ujit ka rënë. Zonat më problematike vazhdojnë të mbeten komunat Daj, Çobot, Bushat, Bërdicë, Velipoj. Në fshatin Rjoll të komunës së Velipojës është dëmtuar ura që lidh këtë fshat me pjesën tjetër të komunës, duke bërë që rreth 1000 banor të bllokohen. Ndërkohë në fshatin Luarz, banorët e 70 banesave të përmbytura nuk kanë pranuar të lënë shtëpitë, ndërsa në Dajç mbetet ende e bllokuar rruga kryesore. Në komunën e Obotit gjendja mbetet alarmante. Ura e Bunës ndodhet në rrezik shembjeje për shkak se ujrat kanë dëmtuar këmbët e saj, ndërkohë që ndodhet e mbuluar nga uji. Evakuimi ka vazhduar edhe ditën e hënë, kur rreth 40 familje janë larguar nga toka dhe ajri. Frika për një epidemi të mundshme në zonat e përmbytura ka ngritur në këmbë të gjithë strukturat e shëndetësisë. QSUT ka kaluar në gjendje gatishmërie për të përballuar me personel dhe medikamente çdo skenar të mundshëm të situatës. Uji i pishëm që shkon nëpër çezmat e banorëve të Shkodrës është dendur me sasi të mëdha klori, ndërsa për të shmangur më të keqen, gjatë ditës së hënë specialistët e shëndetit publik kanë filluar të hedhin doza të mëdha klori edhe nëpër sipërfaqet ujore që kanë kushtuar rrugët e qytetit. Ndërkohë ndihma janë shpërndarë nga kamionët e ushtrisë, por edhe për këto banorët kanë rezerva. Ata shprehen se familjet e dëmtuara nuk marrin ndihmë pasi nuk lajmërohen për kohën e shpërndarjes së tyre.